Fshihet nga YouTube, bonjour madame, e Mozzik dhe Noizy, çfarë po ndodh mes dyshes? Loredana dhe Rigersi, i njohur ndryshe me emrin e artit Noizy. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Jam dy këngëtarët më të pëlqyer të momentit pas bashkëpunimit të fundit. Heart Attack ka korru një sukses të madh duke thyrë rekorde klikimesh, por përveç suksesit, ky bashkëpunim i dyshes ka sjell dhe kunja dhe reagime të ndryshme nga Mozzik. Prej disa kohësh po qarkullon në rrjetet sociale një video reperit Klevio i cili ka një rivalitet të hapur me Noizin. Në video reperi ka bërë një deklaratë të fortë për Loredanën dhe Mozzik, që ata të dy janë bashkë. Reperi ka bërë të ditur këto aludime përpara se të publikohej bashkëpunimi i Loredanës me Noizin, dhe si duket kjo ka sjellë krisjen e miqësisë mes reperit Mozzik. Fundi i miqësisë është pasuar me fshirjen e bashkëpunimit të tyre të suksesshëm muzikor të titulluar Bonjour Madame. Ky detaj u vure nga ne ditën e sotme, duket se Mozzik ka vendosur të shpallë luftë të hapur ndaj Noizit. Thank you.